Përshëndetje të nderuar miq, mirë se vini në takimin ton të përditshëm me ditë pas dite. Është e mërkurë dhe unë jam këtu me pjesën femërore të ekipit tim, me shijojnë në fakt, sepse varet se si janë nga gjendja shpirtërore, po sot i kam mirë. Mirë. Santana çon mirë le kraja. Një në formë. E kishim më mua, s'mund ta veçoje Santanën. Jo, jo, dhe Santana kur është me nerva duket 1 kilometër larg. Po sot jemi mirë, baba nuk na ka rënë aq keq në kohë. Prandaj me këtë rast i kemi hapur kraun dhe kemi ftuar edhe dy zonje të tjera. Simpatike. Në mënyrë që ta mbajmë kështu sa më femëror panelin ton dhe çuditërisht në fakt, edhe pse jemi 4, më falni, 5 femra këtu. Ta me moshë. U prezentoj të tjerë të heqë veten. Se sigurisht kam përgjegjësi. Dhe flasim për shëndet. Se mërte. E shikoni, a ju mëra më syrshishit mirë të kuftofë. Po shëndetje njërë mirë se na erdhët, ato janë Ina Havori, drejtore e promovimit dhe sensibilizimit, dhe Lira Pipa, drejtore e kabineti, që të dyja vinë në fakt nga Automotive Fair Albania, sepse ashtu si që njësa ta thosha, por nuk e përfundova dhëtë kur fjallin, jemi 5 femra për të të flasim për makinat, sepse bota e motorve ka ishën gjithë mund të rejse, ndoshta dhe për adrenalinën që prodhon, jo vetëm për meshkujt, cilët janë të apasionuar pas makinave dhe garave të shpejtësis, por edhe femrat i oshën nga të botë, unë jam pikërisht një prej tyre cila i ka pasion makinat. Por, në vëndin tonë, për herë të parë, vjen Automotive Fair Albania, një panajirë që do të jetë një pik takimi për mundësi të reja investimi në industrin e automobilizmit dhe do të shërbej si shkëmbim eksperience për 50 kompani të cilat do të prezentohen për gjatë këti aktiviteti. Në fakt, do tjetë një show i vërtet me koleksionin e mjeteve historike retro. Prezencën e pilotit të Formula 2 Lirim Zendeli, të cilin e kemi patur tëftuar edhe në studion tonë në mënyrë ekskluzive, i cili kam përshtypjen se është edhe ambasador i këti aktiviteti, po ta flasim pak më pas, dhe shumë arktimet të tjera në 3 ditët që panajiri do të zhvillohet. Me gjitha të që të përmbledh paka shumë të që sa po ju thash me fjalë, juftoj tani të ndjekim një insert për të parë më tepër se çfarë do të ndodhë dhe do të rikthehemi në studio për të vazhduar bisedën tonë me të tjera detaje shumë interesante. Si që pam edhe nga inserti, pra do të ketë shumë aktivitete për gjatë këtyre 3 ditëve, tani më korrigjo pak Ina, sepse unë duhet të kem qenë në diçka të ngjashme të realizuar pikërisht në ambientet e Expo City. Pse thuhet për herë të parë panajiri automotiv në vendin tonë dhe më tepër si një shfaqje makinash? Përshëndetje, faleminderit për ftesën dhe për gjithë hapësirën që i keni rezervuar panajirit. Themi për herë të parë dhe themi edicioni i parë sepse për herë të parë organizohet nga drejtoria për përgjithshme shërbimeve të transportit rrugor. Nuk është entitet shtetëror, ka patur dhe panajire të mëparshme patjetër, por për herë të parë kemi miksuar dhe kemi bërë bashkë shumë element në kujdes si në Ministrit të Shtetit për mbrojtjen e sipërmarrjes, ku kemi prodhues vendas, kemi të apasionuar, kemi koncesionar, kemi mjete retro, pra gjithkush e gjen veten në një hapësirë të dedikuar pranë afas. Okej, pra për të shfaqur. Çfarë impakti pritet të ketë për konsumatorët ky panajir? Ky panajir i cili si qëllim kryesor ka gjithë përfshirjen e të gjithë aktorëve, siç i përmendi dhe Ina, pra subjekte private, koncesionar të mjeteve, pasionant pas motor sportit, pra për të gjitha grupë mosha do ketë aktivitete të ndryshme për fëmijët, për të rinjt, deri tek forumet, të cilat do janë gjithashtu një risi për këtë lloj panajiri, pasi do ketë 6 forume të cilat do zhvillohen dhe do kemi rreth 47 persona folës dhe pjesëmarrës në këto forume. Pa tjetër që impakti dhe pikërisht dhe qëllimi jonë si drejtoria për gjithshme shërbimeve transportit rrugor ka qënë që bashkë me Ministrinë e Shtetit për mbrojtjen e sipërmarrjes ka qënë pikërisht mbështetja e sektorit automotiv në këto vite, në këto dy vite të fundit veçanërisht duke patur parasysh edhe pandemin, vështirësin globali që pëndeshet sot industria automotive. Ndryshimi dhe të themi elektrike. Po, që është tashmë një zgjidhje drejt të cilës të gjitha kompanitë globale po shkojnë, drejt një të ardhmeje më të qëndrueshme dhe kjo do jetë edhe motoja dhe pra slogani le të themi këtij panajiri, pra e ardhmja e qëndrueshme, green, elektrike, për uljen e ndotjes ndaj mjedisit dhe alternativave të rejave dhe risive teknologjike të mjeteve. Pra, do jetë një shfaqje e cila do zgjas për 3 ditët, fillon të premten dhe zgjat deri ditën e diel në Expo City nga ora 9 paraditë deri në orën vona të mbrëmjes.
mbrëmjen e datës 17, e cila është edhe premtja, është hapja e madhe, gala, e cila është normalisht në ftesa. Dhe pastaj do të vijë. Ne kanë ftuar të gjithë. Patjetër. Ju kemi edhe partin mediatik. Do të pyeste pak më mbrapa, e kam shumë qejf ekspozitën e makinave retro, por le të flasim ende pak për thelbin e kësaj e këtij panairi. Me sa kuptoj unë, keni tentuar që të keni një zgjerim në të gjithë rajonin, duke pasur jo vetëm, po themi, ata që janë kompanit që tregtojnë makinat, por edhe ata që tregtojnë pjesë këmbimi, aksesor, për të gjithë shtrirje. Absolutisht, të gjithë sfera automotive ka qenë e ftuar në këtë panair. Numërojmë mbi 50 pjesë marrës, të cilët vinë dhe përfaqësohen me hapësirat e tyre. Kemi mbi 15 shtete nga të cilët kemi persona të ftuar, duke nëmizuar Gjermaninë, Zvicrën, Italinë. Të gjithë këta persona janë përgjigjur ftesës sonë dhe do të jenë prezent si në pjesën e forumeve folës, ashtu edhe në pjesën e ekspozimit, ndoshta edhe për të diskutuar më tej për të gjithë pjesën automotive. Sa të interesuara kanë qenë kompanitë në vetvete për të qenë pjesë, domethënë e këtij panairi? Ju janë përgjigjur shumë pozitivisht ftesës tonë për të qenë pjesë dhe në një kohë shumë të shkurtër të gjithë hapësirën e kishim fully booked, pra si në hapësirën e brunch, më ashtu pasi do ketë edhe ekspozim goxha të madh të mjeteve dhe në pjesën e jashtme të ekspositit. Normalisht interesi ishte goxha i madh, duke qenë se siç e tham dhe përpara, prej 2 vitesh nuk është se ka pasur aktivitete të tjera me këtë lloj fokusi. Për pjesën e kompanive nuk do jenë thjesht koncesionar mjetësh apo brende të caktuara mjetësh, patjetër ato do jenë dhe do t'japin gjithë ato pjesën e shfaqjes gjatë këtyre 2-3 ditëve, por një fokus shumë i rëndësishëm kanë qenë dhe kompanitë prodhuese, veçanërisht kompanitë prodhuese vendese, por dhe nga rajoni. Pra, kjo do jetë edhe një tip business to business, pra takime në çfarë aspekti? Çfarë aksesorësh estetik që mund të jenë për shembull një nga kompanitë pjesëmarrëse për të cilat ne gëzohemi shumë që do jetë pjesë, është Koshi Group, nga Shkam Koshi është një sipërmarrës shumë i ri i cili vjen nga Prizreni dhe prodhon pjesë estetike për mjete si Alfa Romeo, Ferrari, pra do kemi një përfaqësim të tillë domethënë në panair, sikundër edhe prodhues të tjerë të cilët bëjnë pjesë për tapiceri, për veshje timonësh ose pjesë ndryshme, jo vetëm këmbimi, por pra ky do jetë fokusi me kompanitë prodhuese si nga vendi ashtu edhe nga pjesa e rajonit, nga Kosova, Maqedonia Veriut e të tjerë domethënë. Duke mbetur tek kompanitë e huaja, sigurisht edhe ato që janë, po themi, kompanitë më të mëdha që përfaqësohen nga në Shqipëri, nga të themi përfaqësitë e tyre zyrtare, do të jenë ato pjesë panairi dhe sa e rëndësishme është edhe për nxitjen e investimeve të huaja në Shqipëri. Patjetër që po, ata janë të ftuar, janë përgjigjur ftesës tonë pozitivisht, kanë filluar me përgatitjet e tyre momentalisht, patjetër. Ka ndonjë makinë të re që do prezantuohet, ka diçka të re që pritet? Absolutisht po, kemi makina elektrike, kemi makina të cilat nuk janë shfaqur më parë në treg, të cilat janë surprizë, nuk dua të zbuloj, por që ka shumë risi dhe ja vlen të vizitohet si panair. Pra do të ketë edhe kompani të huaja, të cilat të themi mund të jenë edhe të interesuara për të punuar dhe për të bashkëpunuar në Shqipëri. Ajo që dëgjova për jush është pjesa e workshopeve dhe po themi ditëve të cilat do t'i dedikohen atyre që janë key speakers apo po themi prezantues të disa po themi platformave të ndryshme. Çfarë keni menduar në këtë aspekt? Kush do të jenë ata? Nga cilat sfera? Kush mendohet që ka qenë pika më me interes në këta folës që do t'jenë përgjatë ditëve të panajrit? Përgjatë ditës shtunë dhe ditës djelë, si që thamë, do zhvillojnë 6 forume, ndër të cilat mund të përmendim tematika si transporti publik, lëvizshmëria gjelbër, do ketë për sigurinë rrugore, tematika ku do vinë përfaqësues nga institucionet shtetërore, ekspert sigurisë rrugore, shoqëritë civile pa diskutim, subjekte të cilat lidhen me këto, organizata ndërkombëtare, do kemi përfaqësim edhe në nivele nga Kombet e Bashkuara për përfaqësimin e grave në fushat e motorsportit dhe në sipërmarrjet e reja të cilat kanë marrë në fushën automotive. Sigurisht do kemi një ditë të tërë që do të dedikohet startup inovacionit dhe ditës së karrierës, pra ky panair do ftojë të gjithë
student, nxënës, drejtues shkollave profesionale, pra për t'i fokusuar edhe të rinë drejt një tregu dhe mundësive të ndryshme për të punësuar. Pra, ka dhe kompani të cilat kanë shfaqur dhe interes për të punësuar të rinë, pasi normalisht tregu ka gjithë nevojë. Tregu ka shumë nevojë, puna është të profesionistë. Po jo nuk dua ta them kështu sepse e diskutojmë më pas herë, po në fakt ajo që kam hasur gjithmonë në diskutime që kam bërë me njerëz që njohë që të paktën vinë nga industria e automobilizmit, pra e makinave, është gjithmonë mungesa e stafit dhe mbështetja me kapacitete, sigurisht të cilat duan të punojnë në këtë fushë dhe kjo është në të gjitha aspekte, duke filluar që nga shitja, apo për pjesa teknike, pjesa elektrike dhe shumë ekspertë të tjerë që na duan. Po. Se ne makinat i kemi, shef, po. Po. Sigurisht na duan dhe ekspertët për këtë pjesë. Një aspekt tjetër interesant që lidhet me forumet është dhe prezantimi sipërmarrësve të rinj, pra ka shumë të rinj të cilët janë kushtuar edhe programeve, aplikacioneve të ndryshme, pajisjeve VR, të cilat janë për drejtimin e mjetit, pra para se të në momentin kur futesh në autoshkollë, studion për patentën, të kesh mundësi të simulosh rrugën përmes pajisjeve VR, dhe që do t'i kemi gjithashtu të ftuar për të bërë prezantimin e produkteve të tyre në këtë panajir dhe për të frymëzuar gjithashtu të rinj të tjerë që do jenë në sallat të ditë për të ndjekur modelin e tyre dhe për të vazhduar ëndrat e tyre në fushat automotive dhe respektive, domethënë. Lirim Zendeli, ambasadori i këtij aktiviteti, është një djalosh i cili në fakt është i vetmi nga Shqipëria që po shkëlqen në arenën e garave me makina në Formula 2 pikërisht dhe sigurisht po vazhdoi kështu ndoshta me shumë shpejt ta shohim edhe në Formula 1, pse zot pikërisht Lirimin për të qenë ambasador i këtij aktiviteti. Lirimi nuk do jetë thjesht vetëm ambasadori i këtij panajiri, por do të jetë edhe ambasadori i Automoto Park Albania, i cili do të jetë një investim i DPSHTR-s në dhe do bëni një pistë makinash. Po, do bëhet në krah të Elbasanit, sapo kemi marrë dhe lajmin e mirë për të vijuar dhe me projektin dhe shpresojmë në një kohë shumë të afërt. Çfarë pista do të jetë? Për çfarë lloj garash? Për Formula 1, Formula 2? Deri në Formula 1, pasi pista normalisht do të marrë dhe homologimin dhe vulën le të themi të certifikimit. Do të marrë ka një seri hakash. Sigurisht ne do ta ndërtojmë, pastaj duhet të na certifikojnë. Ne jemi realist, ne duam, sigurisht. Jo, patjetër që kemi marrë edhe një lloj kemi bërë takime, kemi zhvilluar takime edhe me ekspertë të FIA-s, që është Federata Ndërkombëtare e Automobilizmit, të cilët normalisht e kanë mbështetur dhe të si iniciativë dhe Lirimi në momentin që është vënë dhe në dijenit të projektit dhe është ftuar jo vetëm për të qenë pjesë e panajirit, dëshiron të jetë edhe ambasadori i këtij projekti, pasi siç e thamë më parë, kjo pjesa e përfaqësimit tonë edhe në gara dhe në gara ndërkombëtare të cilat zhvillohen dhe që përfaqësojnë dhe shtetet e tjera është e mirë dhe për të rinjt dhe për brezat e ardhshëm që të kenë mundësi të provojnë veten, të mësohen me pista kartingu, off-road dhe të kenë mundësi të garojnë në kushte më të sigurta, pasi shpesh ndonjëherë i shohim dhe në rrugë që ecin shpejt dhe është mirë të shkojnë në pista të certifikuara dhe të dedikuara. Të dedikuara. Le ta vim aty pastaj le i krahen me dy flamur. Ose duke garuar se e ka shef, vetëm se ti lej nuk jep makinës shpejt. Kështu që kur jam me të tjerë, jo. Kur je vetëm i jep. Po. Kur jam me të tjerë kam përgjegjësi, edhe nuk i marr dot. Mund të falenderoj shumë sa e ke qenë me mua, unë jam e bindur që ti nuk i jep shpejt. Po. Nuk e di ç'bën vetëm, po ti nuk i jep shpejt. Duke u rikthyer pak tek ajo që folëm pak më parë tek koncepti i ri green, makina sa më shumë ekonomike, po më tepër edhe duke marrë shkanse edhe nga kriza e madhe për sa i përket çmimeve të naftës. Dhe gjitha këto do të ketë ndonjë koncept të dedikuar, apo ndonjë hapësirë, apo ndonjë workshop në veçanti, apo pa forum që do t'i dedikohet këtij aspekti. Pikërisht do jetë forumi i transportit publik dhe lëvizshmërisë së gjelbër, ku do ketë disa përfaqësues të cilët do të ndajnë eksperienca të ndryshme dhe do të trajtojnë tematika të cilat lidhen me çështjet e transportit publik. Si dhe do jetë edhe një moment workshopi ku veçanërisht koncesionarët e kompanive automotive do jenë pjesë dhe do ndajnë ato shqetësimet e tyre apo sugjerimet e tyre se si mund të ndikojë edhe pjesa e politikave për importin e mjeteve të cilat janë elektrike dhe cilat incentiva duhet të marrë qeveria apo dhe institucionet shëtërore
do PSHTR-sh një prej tyre, por normalisht në bashkëpunim me institucionet e tjera, cilat mund të jenë këto iniciativa, të cilat mund ta ndihmojnë atë konsumatorin apo blerësin të blej makina elektrike që dhe ky numër të shtohet gjithmonë më shumë. Pavarësisht edhe në videot të fundit duhet të thënë që numri i mjeteve green është rritur goxha, ka të kompanin... ende shpejt jemi. Një përqindje shumë e vogël se sigurisht edhe vetë koncesionarët e makinave tani kanë filluar të bëjnë pjesë. Sipas politikave dhe globale, kam përshtypjen se në Europë është bërë një ligj brenda vitit 2035, duhet të kalojë çdo gjë në prodhim elektrike. Pra ka shpresa. Ina, në kohën kur dëgjojmë gjithnjë më tepër për aksidente automobilistike që për fat të keq janë shtuar, çfarë rëndësie do të ketë në këtë panair, po themi, ndërgjegjësimi ose rritja e ndërgjegjësimit të publikut për sigurinë rrugore? Është absolutisht një nga temat më me rëndësi, ndoshta edhe sepse kjo është edhe dekada e sigurisë rrugore, nisur nga pasojat fatale që ka patur në aksidente të ndryshme. Përpjekja jonë ka qenë shumë e madhe qysh prej 3 vitesh, ku po aplikojmë në çdo shkollë programin e sigurisë rrugore duke filluar që nga edukimi i fëmijëve. Nuk mund ta lini absolutisht pa e përfshirë në panajër dhe sigurinë rrugore me një panel të dedikuar ku janë të ftuar të gjithë aktorët kryesorë të kësaj sfere, në cilën ne po marrim masat dhe po përpiqemi të promovojmë sa më shumë një udhëtim të sigurt, një kujdes për sinjalistikat rrugore, një respektim të normave të lejuara të shpejtësisë, mos abuzimet me alkoolin apo substancat e ndaluara në timon, në mënyrë që i gjithë komuniteti të sensibilizohet akoma edhe më shumë për këtë gjë. Urojmë që të kemi një ulje sa më shumë dhe urojmë një ditë që edhe të mund mos kemi aksidente dhe pastaj fatale. Është vështirë sepse ajo pastaj është ndërgjegjen e gjithë secilit prej nesh, por ka edhe një seri probleme që kanë të bëjnë edhe me rrugët, edhe me absolutisht shumë gjëra për të përmirësuar në këtë aspekt. Meqenëse ne synojmë tek edukimi dhe i kemi qëndruar një emision më vete. Retro është gjithmonë të rëndë se dëshia që un kam më shumë qejf në këtë aspekt. Retro do të jetë një ekspozitë e cila në fakt nuk është se prezantohet për herë të parë, po do të ketë makina që do vinë nga jashtë apo do të jenë vetëm ato që janë pjesë e koleksionit retro në Shqipëri. Dhe me që jemi tek argëtimi, çfarë do të ketë tjetër argëtuese ky panajër për gjatë së ditëve të tjera? Ne sapo vim dhe nga një aktivitet jo më larg se 3 javë përpara nga Retro e cila u zhvillua në Sarandë, në qytetin e Sarandës, i cili ishte një aktivitet shumë i bukur dhe normalisht duke qenë se po flisim për gjithë përfshirjen, sikisht se si të mos mungonte koleksioni shqiptar retro, i cili dhe në hapësirat e brendshme të panajirit do ketë edhe një hapësirë muzeale të dedikuar, pra do ketë të gjithë vizitorët do kenë mundësi të shohin artefakte të vjetra, pjesë filmash edhe dokumentarësh nga të prodhuara nga Ish Kino Studio, dhe sigurisht do ketë edhe koleksione dhe makina të cilat do të ekspozohen përgjatë gjithë hapësirës së ekspozitit, ku për herë të parë pjesë e këtij organizimi do bashkohet edhe grupi nga Bari, grupi Old Club Scar nga Italia, nga Bari, të cilët do të vinë dhe do jenë për herë të parë pjesë e këtij organizimi, pra për të sjellë dhe një koleksion më special se sa në aktivitetet e tjera të cilat janë zhvilluar në qytetet ndryshme të Shqipërisë. Gjithashtu për ditët e tjera në vazhdim do të ketë edhe aktivitete motorsportive, të cilat do mbushin të gjithë pjesën e programit, si në ditën e parë, si në ditën e dytë, dhe do ketë aktivitete si karting, slalom, cross kart, do ketë supermoto, pra do ketë të gjitha llojet e shfaqjeve, do ketë burnout show për çunat në darkë, dhe një takim mjetesh dhe automjetesh, të cilat do përmbyllin, shpresojmë shumë bukur të gjithë të 3 ditë aktiviteti. Kështu që do jetë një program goxha intensiv në retro, po patjetër. Do dëgjohen ato zhurmat e motorave. Ndërkohë që zhvillohen forumet, dëgjohet motori jashtë, kështu që do jetë diçka shumë impenjative, por edhe besoj e bukur për të gjithë vizitorët. Me sa pasion hapësira për fëmijët do të ketë aty të dedikuara. Absolutisht po. Përveç aktiviteteve për fëmijë, është edhe klasa e pedalimit, që do të zhvillohet në kujdesin e ekspertëve, ku fëmijët do të mësojnë dhe do të edukohen edhe më shumë lidhur me pedalimin nëpër kursit e dedikuar të biçikletave, por edhe me rregullat që ky kjo pjesë ka. Natyrisht kemi edhe mini Gran Premio di Bari, të cilin për herë të parë po e huazojmë dhe po e bëjmë mini Gran Premio di Tirana me makinat e vogla me pedalina. Vinë edhe ato për herë të parë.
dhe është i gjithë mjedisi i uazuar si atje, okay. Dhe zhvillohet në Sicilinë e viteve 60. Ne që kemi gatur për një editorial me makinë retro. Ma më pëlqen ideja, në fakt. Ne kemi një shfrytëzuar shumë bukur. Dhe keni surprizë. Ashtu ë, do kemi një surprizë, po shiqur unë vetë për surprizë atje ditën, s'po tregoj më shumë. Mirë vajza, unë ju falenderoj shumë. Ktu kemi në fakt na keni sjell me vete disa nga po themi suvenirët që njerëzit mund të marrin dhe mund të kenë me vete për gjatë ditëve që zhvillohet Automotive Fair Albania. Sigurisht çantat e copës nuk do të mungojnë më nga jeta jonë. Do flasim më vonë dhe pikërisht për këtë. Do flasim dhe për këto. Dhe gjithashtu edhe stemat për gjithë ato që do duan të shkojnë dhe ta vizitojnë këtë panajir kaq interesant i cili do të sjellë shumë adrenalin, siç e thanë, por në fakt edhe shumë informacion. Keni në blog ju për të shënuar. Për gjithë ato rrugët. Po, se këto i kam, sidomos Lej Kraja bloqet i ka së bashku me Anajdin, të dy janë kështu me blog me gjithë kohës. Kështu që sukses e punë të mbarë, me që është edicioni i parë, sigurisht do ta keni pak të vështirë sa të vinë në linjë dhe duke shpresuar që ta ktheni në një aktivitet përvitshëm. Faleminderit, shpresojmë shumë faleminderit. Mirë, dëshmi tani në një hapësirë publicitare, mos u largoni, pra siç e tham, do të flasim edhe për çantat e copës që janë bërë pjesë e përditshmërisë tonë. Do t'i kemi të gjitha, por jo vetëm kaq, edhe shumë tema të tjera. Rikthehemi pas pak.